të gjithë publikut nga këngëmoj. Si që shini, kemi ende atmosferë, feste këtu në Studio Revizion Plus. Për më tepër që sonte është edhe takimi i fundit i sezonit për spektaklin ton. Bashkë përcollëm vitin 2023, pritëm vitin 2024 dhe shumë bukur që ritakohemi pikërisht këtu në ambientin më të bukur e më festiv të muzikës së vërtet shqiptare. Një përshëndetje ju shkon sigurisht djemve të bendit, të mrekullueshëm dhe profesionistë që me siguri ashtu si dhe unë kanë qenë tepër të ngarkuar këto ditë, po kur bëhet fjalë për këngëmoj, lodhja ikën sepse muzika është e mirë dhe ata duan që targetojnë jo vetëm publikun, por edhe veten e tyre. Dhe le të vim në natën e sotme që pa dyshim është shumë speciale, një natë ku qefi do tjetë në maksimum, sepse kënga e Shqipërisë së mesme do t'ulet këmbëkrysht në studion tonë. Sonte do t'a sjell një artiste e madhe që për karrierën, repertorin, interpretimet, finesën mund të konsiderohet mbretresha e këngës së Shqipërisë së mesme. E kishim prezente edhe në natën e fund vitit, por duhet të thëmë se ajo jo vetëm ka ardhur enkas nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nuk mund të ahumbte të takim të bukur dhe këtë natë dedikuar me këngëmoj. Zonja dhe zotrinj, të mirë presim Merita Halili! Mirë se erdhe në studion tonë. Të kuptojmi, veshjen e kemi bërë me fjalë, se mos kujtoni se që kjo është një rastësi. Deshëm që sot të qëndroni më afër me njëra tjetrën. Gjithsesi, më vjen mirë dhe është një kënaqësi e veçantë që të të kemi këtu në Tiranën tënde të dashur. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Aneida, jam shumë emocionuar që marr pjesë sonte në këngëmoj. Dhe e ndje veten shumë, shumë të lumtur që ndodhem pranë këti publiku. Faleminderit dhe pranë telespektatorëve të mi. Kënaqësia është e jona në fakt se edhe natën e ndrimit viteve ne nuk patëm mundësi që të qëndronim, por sonte më në fund është nata jote, një natë krejtësisht për ty, dhe ju falenderoj shumë që pranuat ftesën e Vision Plus për të qënë në një nga mbrëmjet tona. E bëra këtë falënderim në emrin shumës edhe për një tjetër arsye, sepse si gjithmonë, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe sonte, gjendesh krah bashkëshortit, instrumentistit të shkëlqyer, Raif Hysenit. Mirë se vjen, Raif, mirë se vjen. Mirë se gjetëm. Diçka që ke për të na e thënë, diçka të bukur për Meritën, për muzikën që bëni bashk. Pas kaq vitesh, Merita do të mbledh në këtë skenë disa nga perlat e saj. Si po duket kjo? Është kënaqësi e veçantë të jemi sonte këtu në mesin tuaj. Faleminderit televizionit Vision Plus, juve, orkestrës të shkëlqyeshme, një dua të kitë për orkestrën. Me dëshirën më të madhe kemi ardhë, sepse kemi zgjedhë një repertuar shumë specifik. Surpriza do i lëm më vonë, besoj që do t'ju pëlqejë të gjitha. Mrekulli, ju falenderoj shumë, ndërkohë, mendoj që duhet filluar pak shtruar dhe pastaj të ndezim dal nga tal. Dakord? Merita Halili! Falenderoj. Rhythmika qurela du
Falenderit. Dhe tani kam dëshirë të këndoj një këngë shkodrane, një jare shkodrane.
Vama vash, po nuk e nisëm vash a vash. Kemi sjellë kështu një nga krimet më të spikatura të kompozitorit Muarrem Gura, Fërfulloi Flonza Nuj dhe më pas këngën Dola në Penxherek. Ti në fakt ke realizuar disa koncerte recitale, të fundit në Mosgabohem në vitin 2019. Edhe koncertin e kësaj mbrëmjeje le ta konsiderojmë si një recital me repertorin tënd që ket pa fund, por ky sotmi ka edhe një veçori tjetër sepse kemi të ftuar disa mysafir të tut. Me kënga ata do ta fillojmë tani. Në fillim dua të ftoj një këngëtare të brezit të ri, e cila njihet nga publiku për disa këngë të muzikës së lehtë, por që sot do dëshmoj se interpreton dhe këngët tradicionale. Është një këngëtare e brezit të ri, por shumë e afërt me mua. Gresa Gjocera Halili. Mirë se na erdhe më Gresa. E bukur si gjithnjë. Tani më trego pak për këtë lidhjen tënde me Ritën, edhe pse unë nga mbiemri e kuptova që ka një lidhje të afërt. Është shumë e afërt, sepse ne siç e dim që hallat i duan shumë nipat. Dhe unë kam marrë një nga nipat. Ergysin. Mrekulli, atëherë nuk po të mbaj më gjatë, dua që ta shijosh këtë duet me Meritën, Gresa Gjocera Halili dhe Merita.
sa e bukur ishte. Neve do të qëndrojmë me këto emocione për t'u rikthyer përsëri sepse tani kemi një hapësirë shumë të shkurtër falënderimesh publicitare. Publicitet. Spektakli vërtet i muzikës tradicionale sot numëron mbrëmjen e fundit të sezonit. Dhe siç e shihni, unë jam këtu me një nga artistet më autentike të Shqipërisë së mesme, Merita Halili. Eci më tej me programin muzikor të kësaj nate. Ku do të shkojmë? Do të qëndrojmë te motivet e Shqipërisë mesme, pak Tiranë, pak Durrës. Merita Halili. Sama mërë mali për ty, aty është dita një qim.
vazhdojmë programin me këngën Bukuri, moj bukuri dhe O Jarna Nana Nana.
Intuita më thot që do të kemi një mysafir tjetër tani. Nuk të gabon intuita jote. Dhe kam përshtypjen që është një mysafir jo i zakonshëm, sepse unë e ndesha aty në backstage dhe thash të jetë për meritën vallë ky mik. Ai është një aktor shumë i dashur, por edhe një këngëtar. Po e ftoj me shumë duar trokitje këngëtarin dhe aktorin Bes Kallaku. Po ma hishni këtë këngëtarin, se vendsojni me katunarin. Për mua erë është jo kënaqësi, po nuk e di çfarë më thon. I vlerësim i jashtëzakonshëm që nëse ta kisha imagjinuar një jetime që do dilja në skenë me Merita Halilin, që jemi rrit duke pa Merita Halilin. E pa imagjinueshme. Valla. Dhe publikisht po e them, i detyrohem me gjithë zemër, sepse kur e kam marrë në telefon për këngën Ajka, me rastin e ditëlindjes Ajkës, vajzës time, ishte e gatshme, bashkë me Raifin, të dy kanë ardhur nga Amerika. E falenderoj sonte, të rujt i madhi Zot, ju rujt Zoti. Ju jam shumë mirënjohës, sepse është një kujtim, është një kujtim jashtëzakonshëm që vajza ime do të ketë për gjithë jetën. Bes Kallaku dhe Merita Lili. Faleminderit. Lumt,
Akni, akni. Nga dushti. Po iki kni se kam lënë gjup. Zoti ju rujt, faleminderit. Eskalaku. Merita unë të ftoj të ulesh për pak minuta për të qetësuar, sepse akoma kemi një natë të këndshme, të ftuar dhe mysafir të tjerë. Në fakt është momenti që edhe unë të bëj disa falenderime. Në studion ton, në studion ton ka atmosferë festash dhe kur mendon për festa dhe evente, në mend të vjen vetëm një emër. Geraldina Spoza, me mjeshtrinë dhe stilin e saj të pangatrueshëm, ka dekoruar studion e Këngë Moj. Faleminderit Geraldina Spoza që ndërtoni ëndra. Publicitet. Ja, ku jemi rikthyer për sëri të dashur miq në studion e Këngë Moj këtu në Vision Plus, jemi me të madhen Merita Halili, të cilën do të përfitoj nga rasti ta pyes për këngën e vim. Unë do këndoj një këngë, Uj na hiku jeta, që tekstin e ka shkruar Jorgo Papingji dhe muzikën e ka bërë Raif Hyseni. Që në titull që ka e lezeqme, Uj na hiku jeta, Merita Halili. Dhe.
Vaj na iku jeta, uj, uj dhe vaj bashk. Dhe tani do të flasim pak për raportin profesional që keni ju të dy. Dua të dinë se Raifi është shumë kërkues, shumë pedant në këtë raport, po e dua prej teje. Raifi është shumë kërkues edhe gjithmonë më shtyn që unë të vazhdoj me të njëjtin ritëm që kam filluar dhe ta vazhdoj më tej. Në fakt, kjo duket për derisa ai vazhdon të krijoj për ty dhe kjo është për të përgëzuar. Ndërkohë, marrëdhënia juaj duket shumë e fortë, ju jeni shok në jetë, shok në sken. Çfarë bën kaq të konsoliduar këtë lidhje? Kush është ai çelësi i suksesit i lidhjes tuaj? Të them të drejtën, kur je muzikant edhe e ndjen më shumë njëri tjetrin, neve kemi vite në sken dhe tani komunikojmë vetëm me sy. S'kemi nevojë fare t'i themi njëri tjetrit se çfarë duhet bëjmë sepse eksperjenca. Faleminderit. Atëre thuaja pak me sy Raifit që është radha jote. Skena për ty. Eja, ne ta lirojmë skenën për Raifin.
shumë e bukur kjo, se edhe me dashme e thy një gotë nuk do ishte thy. Kjo është për syrin e keq. Imaginohet të pish me njërën nga këto gota tani, sa mirë të shkon jeta. Uj. Vaj, uj. E përcjellim me të... Do t'a edhësh dhe një. E përcjellim zotin Raif për një duar trokitje. Ke qenë një mrekullueshëm. Dhe do të vim në një tjetër moment. Ky falënderim shkon për Clivet, marka italiane e sistemeve të ngrojes dhe ftojes, ventilimit dhe kondicionimit. Përjetoni mirëqenien në një klime natyrale me pajisjet Clivet. Clivet vjen pranë jush nga Hydro Group, distributor zyrtar për Shqipërinë. Publicitet. Je me artistën e madhe të këngës së Shqipërisë së mesme, Merita Alili. Do të vazhdojmë atmosferën e këngëve plot dritë të kësaj treve. Por fillimisht, që të vazhdojmë na duhet të ftojmë dikush shumë të rëndësishëm. Ajo rikthehet pas 31 vjetësh para këtij publiku shqiptar. Dhe jam shumë e bindur që teleshikuesi shqiptar këtë rikthim do të apërjetojmë me shumë kureshtje, por edhe me shumë dashuri, sepse bëhet fjalë për një figurë shumë të këndshme dhe simpatike të muzikës së lehtë. A t'ju asjellim fillimisht në kujtesë apo jo? Po të këndoj unë për shembull, ju do t'a merrni vesh më një herë se për kë e kam fjalën. Qeshurini, qeshurini, ti je ardhmja dhe këtë e di. Zonja dhe zotrinj, Morena Reka. Mirë se erdhe në studion ton. Jemi shumë të knaqur që të kemi këtu. Sa knaqësi edhe për Meritën, për publikun, për të gjithë. Ne dim që ju jeni mikesha, jetoni në New York dhe me Meritën ju lidh një miqësi shumë e bukur. Në radhë të parë ne nuk jemi mikesha, po jemi motra. Motra. Kemi më shumë se 35 vjetë në base që njohim njëra tjetrën. Edhe mërgimi na lidhi edhe më tepër. Si e përjeton rikthimin edhe si është thjesht atje bashkë dhe këtu bashkë me Meritën? Edhe një orë kemi kënduar bashkë, por po mos ishte Merita unë prapë mbase nuk isha sonte këtu. Fakt edhe ne me zit kemi pritur dhe me thënë drejtën nuk të prisnim që të vije edhe më e bukur se ç'ke qenë. Faleminderit. Në një formë të shkëlqyer, me një jetë të bukur, të pasur, të shëndetshme dhe ja ku janë, këto janë rezultatet. Më rritë e shpresën për të ardhmen. Pa tjetër. Do t'i lëtë këndojnë bashkë Morena Reka dhe Merita Lili. Ju faleminderit.
Na sollët një energji të jashtëzakonshme. Morena nuk mund të të lë që të ikësh kaq shpejt dhe të na shpëtoj ky rast dhe ky moment sepse ke munguar gjatë dhe prej vitesh publikut ton. Kështu që unë dhe Merita po shkojmë në këndin e miqve dhe po shijojmë një moment tjetër së bashku. Kemi punuar dy këngë me Çunat. Kam qejf këndoj diçka për publikun sonte dhe unë. Mezi presim ti të qoj, Morena Reka. Faleminderit.
Shumë faleminderit. Një duar trokitje me shumë dashuri, por edhe me shumë nostalgji për Morena Regën që na ktheu pas për disa vite të bukura. E di si është puna, me që janë momentet e fundit, mendoj që ne mos të lëm që të shkosh dhe të qëndrosh këtu. Ta mbaj Morenën këtu. Ta mbaj Morenën. Unë po iki pra, po ju lë. Nishtë të tjeni. Oke, pëse jo. Mbretreshën e këngës tironse me Rita Alili dhe miqtë e saj. Faleminderit. Ne ndajemi kështu së bashku në javën e fundit të këtij sezoni të Këngëmoj, por ju premtojmë se do të takohemi shumë shpejt së bashku në sezonin e ardhshëm. Deri atëherë, natën e mirë dhe miru takofshim përsëri.